Përshëndetje, unë jam Pletur Gashi, unë vi prej një shtetit vogël në jug lindit Evropës, i shritur Kosovë. Unë jetoj në kryqëzet Kosovës, në Prishtinë, domethënë. Në Prishtinë jam lindë dhe jam rritë dhe jo përfaqësisht e dushëm. Saksisht jetoj diku në periferit Prishtinës, ndoshta 10 minuta më herë. Edhe është një vend ku secili e njeh njëri tjetrin, nuk ka shumë çarkullim të tjerave, edhe në përgjithësi ka pak më shumë gjelbrim se sa qendra e qytetit. Edhe unë për këtë fakt ndina mjaftë të privilegjum, do më thonë që muj me jetu dikon ljarg automjeteve dhe gjanave tila, dikon ku muj me marë, do më thonë frimë shlirë. Babja më është prej një fshati, afër Prishtinës, i quajtur në Mramor. E nana është prej një qyteti relativisht afër Prishtinës, i quajtur në Podijev. Të dy të kanë gjuhë të parë, Shqipën. Dashurin për gjuhën edhe gjuhësin për herë të parë, të unë kanë djelë babi, i cili është profesor i letërsis në Universitet Prishtinës, po ashtu është edhe shkrimtar. Kujtohet prej që më kanë i vogël, i ka marrë tregime, prallë, të më thonë prallave të njoftëra në botë, tregime të njoftëra, cilat kanë qenë përkthyme prej shkrimtarëve shqiptarë, dhe i kom lexuar dikon qetësi, dhe ajo kryesisht u kanë çka kom bane, kur jam kanë i vogël, të më thonë kom marrë libra, kom dalë jashtë dhe i kom lexuar, dhe i resa karatere dhe ja kanë nisë me mlypë. Shkrimtarët shqiptarë dhe letërsia shqiptarë për mua diçka është diçka e pazaventueshme, kryesisht për faktin që unë mendoj se ata janë një prej elementeve më të forta që kanë bajt të folmën e gjuhës dhe dashurinë e gjuhës shnoshe gjallë me një vend ku e folmja dhe kultivimi i gjuhës ka qenë mjaft i shtypon për një kohë shumë gjatë. Për shkak problemeve e relativisht të mëllaja në të kalumen. Prej Kosovës janë zhvendosë shumë njerëz edhe kanë shku në për të gjitha vendet e botës edhe qytetërisht janë për shtatë shumë mirë, jo vetëm qytetërisht, po edhe fatmirësisht. Për shka më banë me ndi shumë i gëzum është fakti që gjuha Shqipe hala flitet në për ato familje edhe hala kultivohet gjuha edhe ata regullisht hala vine e vizitojnë vend lindit e tyre, familjet e tyre e krejt për shkak dashurisë që kanë për vendin. Prishtinë, po do më thonë Kosovë, flitet gjuha, do më thonë gjuha është diçka shumë interesante në Kosovë, kryesisht për shkak të faktit se gati se cili qytet e ka mënyrën e vetë të shqiptimit, fjalëve, të intonacionit edhe të formës në përgjithësi. Për shembull, edhe ato dallojnë relativisht shumë prej një anë tjetrës. Për shembull, një qytetari i Prishtinës dhe një tjetër i Prizrenit do të mundu pak për me marrë vesh mirë njëri tjetrin. Prishtinë flitet një jargon shumë interesant, sepse shumë fjalë prej anglishtës, sidomos prej trimve, përshtaten gjuhë, qytetnisht mirë, edhe nuk mungon gjithashtu as loja me fjalë, edhe loja e renditjes të shkronjave me fjalë, ku fjalë zakonisht kthehen mbrapsht, edhe ndonjëherë dhe jepet një kuptim krejt tjetër. Përveç jargoneve, mënyrave të folme gati pa numër të Kosovë flitën edhe gjuhë tjera, si bosnjakishtja, sërbishtja, turqishtja, gjuha rome e tjerë, edhe mund të konsideroj një vend me lojvëshmëri mjaftë madhë gjuhës. Qka është me rëci, unë edoj për Shqipën, është një gjuhë shumë e bukur për se cilin që e fletë, edhe gjithashtu është diçka pazaventueshme për çdo njeri i cili e përdoj, do më thonë për çdo njeri që e përdor gjuhën. Faleminderit shumë, edhe gjitha të mira.